Я что пиачу блеу со фунми фамилия Обама. Ish presidenti Barack Obama dhe zonja e tij Michelle Obama së fundmi kanë bler një shtëpi në Massachusetts. Sipas të dhënave publike, shtëpia ka 7 dhoma gjumi dhe çmimi i paguar për këtë pronë prej 29 hektarësh ishte 11.75 milion dollar. Shtëpia kushtoi 3 milion dollar më pak se çmimi fillestar për pronën prej 7000 metrash katror. Obama ka vite që është aktiv në këtë zonë, por ata nuk janë të vetmit politikanë që adhurojnë zonën bregdetare të Anglisë së Re. Familia Clinton ka kaluar disa kohë atje, po ashtu dhe senatori John Kerry pleu një shtëpi në vitin 2017.